Ura e fshajt pothuajse në të gjitha pjesët e saj nuk I ka anësoret e betonit, të cilat shërbejnë për siguri. Në mes të urës janë vetëm disa shërita dhe rreziku është I madh. Në një pjesë tjetër anësoret e betonit kanë rënë. Gjendja në urën e fshajt është e njëjtë që 3 muaj. Në disa pjesë të urës nuk ka mbajtje të betonit dhe organet kompetente nuk kanë vendosur shenja që ju tregon kalimtarëve dhe veturave që këtu ka rrezik. Nasib Krasniqi kalon për çdo ditë në urën e fshajt dhe thotë se është rrezik sepse nuk ka anësore. Rreziku është shumë I madh, edhe plus puna pa angazhuar shumë ka dole, po shkojnë. Plus po ka edhe fëmijë që po kaloj, unë si për ditë që po kaloj problema bëhet. Mundet më ra. Plus edhe kjerët rrezik. Edhe besojmë shumë edhe vizitor që po ka po vinë. Zotë më së të përbo më të ra dikush për mi pi urës, s'ka kushe dhe dusë me ngojnë me pështu. A I shprejt ishtë gënyër me institucionet që si pas ti nuk kanë intervenuar për sanimin e problemit në urën e fshajt. Për ditë jem të shku në kom, në pun, në shpe, halo, kush të kardha me fotografua sanic, ose me qitë bile pak ma ne për hekra, unë edhe ku të afruash me smerot direkt, këtë pas hekra s'ku gjatë shret, një shret edhe ka me të tukë. Ne kemi kontaktuar para një muaj me Ministrinë e Infrastrukturës, të cilët kishin thënë se do të dalin në teren dhe të shohin gjendjen e urës dhe do të dalin me një rezultat për intervenim dhe deri në ditën e sotme ende nuk është reaguar.